qon si djell. Pes herë në dit kush në thret në takim, eja në namaz, eja në shpëtim. Gjymtyrët në namaz, tokat që hi prek, as jari gjehnenit, jo nuk do t'i djek. Mendimin për Zotin, dynja qysh ta kesh, ashtu në ahiret, atë do t'a gjesh. Fale me deri to me ata që me Zotin të afroj. Askush nga kjo fe kur mos të lëkund, se më shira e Zotit hidrimin e mund. Aj që kur namazin anash se kalan, e i kanë deru gjithmon babenan. E shirk Allahut kur nuk i ka bo, dyer të gjenetit aj hapur i ka. Qfar arsye gjen e t'mashtron se faja, kur veç dy reqate vlen sa krejt dy njaja. Dy her tha namazi kur ndrojit profeti, pa namaz nuk hapen dyer të gjenetit. Fale me deri to Allah, fale me deri Zotin, përveç te je as kujt tjetër nuk i bëj me.